Prezentojmë të ftuarit, me mua është Dritanila, mirëmbrëma, mirëseerdhe, Fritim Zekri, mirëmbrëma, mirëseerdhe, faleminderit që jeni me mua, Rion Sulo, analist, mirëmbrëma, mirëseerdhe, Alfred Lela, mirëmbrëma. Zyra e Shtetit të Partisë Demokratike, siç e dini, mirëmbrëma, gjithë faleminderit që jeni me mua. Blen të them që në fillim të këtij emisioni që sot i ftuar, sonte i ftuar, siç e dini dhe e kemi lajmëruar edhe në rrjetet tona sociale apo edhe në News 4, ka qenë i ftuar Gazmend Bardhi, kreu grupi parlamentar të Partisë Demokratike, protagonisti në faktit ditës së sotme, duke filluar që nga mëngjesi me mesazhet e publikuara në media ku e përfshinin, sipas këtyre mesazheve dhe zotin Bardhi, sipas ti vet, kanë qenë të sajuara, kanë qenë falsifikuara, e gjithashtu edhe protagonisti pas ditës ngjarjeve në parlament. Çfarë ka ndodhur që nuk është këtu? Gazmend Bardhi thotë që është plagosur, që është vrar, keq në këmbë dhe është në këto minuta që po plasim në spital. Apo jo, Lela? Është lënduar në këmbë, pra i ka rënë foltorja kur e kanë tërhequr për ta rrëzuar, për ta nxjerrë jashtë, i ka rënë këmbë dhe i ka dëmtuar këmbën dhe po merr atë ndihmën e pra nuk ishte në gjendjen më të mirë të mundshme, por Partia Demokratike përfaqësohet sonte në panelin tuaj të nderuar zonja. Sigurisht ju urojmë të shërohet zotit Bardhi. Çdo zjarr. Revolucionet kanë viktimë, shpresojmë që jo me gjak, domethënë deri kundër. Sigurisht urojmë të shkuara, të shërohet sa më shpejt zotit Bardhi dhe sigurisht nëse përfundon në kohën e emisionit kontrollet rutinore mjekësore, sepse siç thash në këtë moment që po flasim vazhdon akoma të mjekohet dhe diagnostikohet, do të besoj të kemi në një lidhje Skype ose të drejtë për drejtë me studion ton. Për t'ju rikthyer në vëmendje, pse u bë protagonist Gazmend Bardhi, çfarë ndodhi sot në parlament? Shohim disa pamje.